Jemi rikthyer pas kësaj ndërprerje publicitare për të folur për një temë shumë interesante, sa do ta kemi fokusin tek inteligjenca emocionale, si zhvillohet, si ndikon tek ne dhe sa e rëndësishme është në jetën tonë, në marrëdhëniet që krijojmë me veten, marrëdhëniet që krijojmë me mjedisin, me njerëzit e tjerë. Sot do të kemi të ftuar në studio psikologun klinik Eduard Tafa, mik të emisionit tonë. Përshëndetje. Mirësevini. Faleminderit shumë. Si gjithmonë. Është si gjithmonë vjet e kjo. Faleminderit Eduard, më trego pak fillimisht çfarë ne nuk kuptojmë me inteligjencë emocionale, terminologji që ndonjëherë i përdorim shpesh në jetën tonë, por edhe nuk dim të bëjmë diferencën midis grupimeve të ndryshme të fjalëve, le të themi. Është vërtet sepse gjithmonë fokusi kryesor ka qenë tek inteligjenca dhe ajo IQ-ja që ne mendojmë që ai njeriu inteligjent duhet të jetë një njeriu shumë i suksesshëm në, po them, në shkallët akademike, në aspektet profesionale apo drejtimet e ndryshme të jetës, por ama gjithmonë nuk e kemi parë po aq të rëndësishme inteligjencën emocionale. Inteligjenca emocionale është nga komponentet më të rëndësishme të jetës së njerëzit, është fat shumë i madh në një drejtim që ka të bëjë me aspektin biologjik, për arsye sepse inteligjenca emocionale është diçka që edhe kur ne nuk e njohim, kemi mundësi që jo vetëm ta njohim, por ta stërvisim dhe të arrijmë, domethënë, të reflektojmë shumë mbi gjërat për të eksploruar emocionet më të forta që ne kemi brenda vetes. Mund ta maturojmë veten sa i takon inteligjencës emocionale, pra mund të dimë se si ta përdorim më mirë, le të themi, dhe si të qasemi. Pse thashë është me fat që inteligjenca emocionale ka mundësi që të punojmë me të, ta servisim dhe edhe pse jo të me emocione pozitive të kemi mundësi që ne të bashkëtojmë më tepër. Okay. Sepse IQ-ja mendohet që nga bazat që ne kemi shkencore mendohet që është e lindur, kurse inteligjenca emocionale është mundësia që gjatë rrugës ne ta servisim dhe pse jo. Okay. Kemi gjërat bura për të ndarë me publikun. Ulemi në këndin tonë të bisedës, edhe ndaj më shumë detaje, si e zhvillojmë, si e kultivojmë, gjithë thot konkretisht në një terminologi shumë të thjesht, inteligjencë emocionale. Tani, inteligjencë emocionale është aftësia e para e për të njohur, e dyta për të eksploruar, për kuptuar dhe analizuar të gjithë emocionet që ne kemi brenda vetës. Pra si çdo njeri, si çdo qenie njerëzore, ka një kompleksitet të madh simptomë emocionesh brenda vetes. Tani, këto emocione, ne shpeshherë përdorim konotacione të gabuara, se ne i ndajmë emocionet mira, emocionet këqija, emocionet pozitive, emocionet negative. Ne shkojmë deri aty sa ndajmë emocione femrash edhe emocione meshkujsh. Absolutisht, emocionet janë një lloj pakete që janë të instaluar tek çdo njeri që në momentin që lind. Dhe këto emocione janë të gjitha brenda nesh. Aftësia që ne kemi në momentet të caktuara gjatë rritjes, sa më shpejt që ne kemi kontaktin për t'i njohur, sepse ne i ndjejmë por mënyra se si i etiketojmë, mënyra se si i interpretojmë, apo edhe mënyra se si i katastrofizojmë këtë lloj emocioni në bazë të keq interpretimeve që ne i bëjmë, ka një ndikim shumë fort, jo vetëm mbi trupin, mbi mendjen, por mbi gjendjen tonë emocionale në vazhdimsinë tonë në rrugën e jetës. Ma bëri mendja diçka, ne kemi tendencën edhe t'i ndajmë emocione femrash edhe emocione meshkujsh, çfarë nuk kuptojnë, çfarë do të thuash me këtë? Po, si janë ta problematika që po na shoqërojnë ndërkohë në vendin tonë? Po marim dy emocione bazë. Okay. Por shembull që emocioni frikës është një nga emocionet e cili neve na ruan, na mbron, na mban larg gjërave të cilat për ne mund të përbëjnë një rrezik. Rreziku mund të jetë në nivele më të ulta, por mund të jetë dhe potenciale. Pra, një person për shembull mashkull që ka një frikë të caktuar në një situatë caktuar, qoftë edhe kur ne bëjmë shaka me të, mendojmë që shif çfarë reagimi ka ky nuk është guximtar. Pra fakti që ky friksohet nga diçka mendon që nuk është guximtar. Okay. Por nga vetë natyra, pra emocioni frikë është instinkt vetëmbrojtje që ka njeriu. Pra është një nga emocionet më kryesore që neve na sigurojnë mbijetesën në jetën tonë. Pra dhe ky është një etiketim, pra që ne bëjmë një herë. Ne meshkuj stigmatizohemi pak dhe ke pjesa, për shembull në situata të caktuara, pra ndjeshmëria e fortë emocionale, një individ për shembull loton dhe thon që okay, s'kisha parë mashkullin që qan. Mendoj që kjo është pjesa më e bukur e një mashkulli për treguar domethënë që ndjenjat janë brenda tij, si çdo njeri ka emocionet e tij, absolutisht janë mos njerëzore. Paq më tepër kur ne duhet edukohemi duke i shprehur emocionet tona, duke i shprehur ndjenjat tona. Si çdo njeri ka emocionet e vet dhe absolutisht ato janë mbrojtësi secili i ka mënyrë të personalizuar se si ndjen emocionet, por shumë e rëndësishme që ato ti nxjerrim jashtë vetes dhe jo për t'i lënë brenda vetes, se ngaherë na ngatron, na krijojnë komplekse shumë forta. Okej, në rregull. Si ndikon mënyra se si ne rritemi, si ndikon ambienti familjar, si ndikon shkolla, shoqëria më pas në mënyrën se si ne e zbulojmë inteligjencën emocionale tek vetja dhe më pas ta servirim atë sipas edhe shprehjes që u përdoret. Është shumë e rëndësishme që ne
fazat i marim gjithmonë që në momentin e efemeris hershme. Aty marim kontaktet e para, pra që në momentin, për shemë, shkencërisht ne kemi lexuar që në kontaktin e parë që nëna vendos kontaktin me fëmijën, që në gjirin e saj, që aty është një përcjellje emocionale, një përcjellje ngrohtë që kanë nga nëna tek fëmija dhe fëmija merë gjithmonë të sinjalet e një personit sigur që ka pranë vetës, që e do kujdeset maksimalisht për të. Me rritjen e fëmijës, fëmija vazhdon kupton dhe gjëra më tepër. Pra, çfarë ndodh? Për shembull, ka familje të cilët shpeshherë kanë problematika brenda tyre. Dhe fëmija i gjendur pranë tyre nuk i kupton dot këto probleme dhe mund të bëj sjellje të tilla duke shoqëruar me emocione shumë forta si qarja, si ulëritje etj. Për shkak të presionit të situatës. Dhe kur prindi gjithmonë i bërtet fëmijës që mos jaj. Fëmija e merr si sinjalet që ky emocion nuk duhet shprehur, sepse ky është një emocion i gabuar nëse ai shprehet, edhe nëse ti e shpreh këtë lloj emocioni ti mund të ndëshkohesh. Edhe kjo e bën e step fëmijën në këtë rast. Edhe nëse në shkallët e rritjes fëmija është rritur me këtë kuptim dhe këtë emocioni, ai ka për detyrë që në çdo aspekt të jetës tij ai mos të shfaqë më këtë pjesë. Por nëse kjo fillon të zgjerohet në emocione të tjera, të gjitha emocionet e tjera, të cilët kushtëzohen në këtë lloj mënyre, mund të kenë të njëjtin rezultat. Edhe pjesa emocione për shembull që ne themi, dje kam qenë njëri super i lumtur, kam qenë i kënaqur etj. Edhe këta janë shumë të mira e parë, domethënë si pozitiviteti i këtyre emocioneve. Por ama duhet dim dhe kufirin e tyre, sepse shpesh herë nga kënaqësia deri në varësi, duket si janë dy fjalë shumë larg njëra tjetrës, por kanë një kufi shumë të hollë, sepse kënaqësitë e tepruara në mënyrë të vazhdueshme, të keq përshtatura tek veta kthehen menjëherë në varësi. Edhe gjithmonë varësitë e njerëzve, këdo që të pyesësh që ka një varësi të caktuar, gjithmonë e kanë nisur ato momentet për të ndier pak më i kënaqur. Dhe këtë kënaqësi ka dasur ta zgjasë, duke e marrë si stimul të jashtëm nëpërmjet duke vazhduar ke suplemente tek narkotikët, tek kumari, tek tjerë, por ama ka ngelur pengi i saj në vazhdimsi. Okay. A ka një nivel përcaktues që na bën ne të quhemi inteligjent, mirë emocional për shembull? Atëherë, inteligjencat janë studiuar që shekuj më përpara. Pra dhe ka studiuar shumë të mëdhej botërorë që kanë dhënë zhvillime shumë të mira. Duke vazhduar ke Gardner që zbuloi 8 llojet e inteligjencave, por nga kohët momentin që janë studiuar kanë arritur vetëm duke u zhvilluar. Për shembull, kohë më përpara inteligjenca artificiale nuk u njitës, kurse sot inteligjenca artificiale është shumë pranë nesh. Inteligjenca emocionale është folur shumë pak. Deri në vitin 1995, kur një nga më të mëdhej inteligjencës emocionale që sot mendoj që është ai kur përmend inteligjenca emocionale me njëherë lidhet emri i tij, që është Daniel Goleman, që ka dhe një libër shumë bukur që unë sugjeroj për gjithë njerëzit që na ndjekin ta lexojnë, se është një libër shumë formues dhe shumë i vlefshëm për të kuptuar shumë gjëra mbi emocionet tona, që ka Daniel Goleman libri Inteligjenca Emocionale. Ai ka dhënë disa shpjegime shumë interesante. Për shembull, inteligjenca emocionale thotë që një individ thotë vendoset para një zgjedhje. Edhe aty ai vend të dy inteligjenca të cilët janë shumë forta te ti, që është inteligjenca mendore dhe inteligjenca emocionale. Po. Pra dhe këto dyja thotë shpesh herë duelojnë me njëri tjetrin. Pra kush fiton, inteligjenca racionale apo inteligjenca thotë emocionale? Pra nëse ne duhet bëjmë një zgjedhje, nëse ne thotë vetëm mendojmë nga ana mendore, ne do bëjmë një zgjedhje të kushtuar mbi inteligjencën mendore. Por ama shpesh herë thotë ne zgjedhjet i bëjmë thotë me inteligjencë emocionale, sepse mënyra se si ndiejmë një gjë, mënyra se si e marrim efektin nga diçka, mënyra se si ndikon ai tek ne, ne shpesh herë thotë i bëjmë zgjedhjet me anë të inteligjencës emocionale. Dhe përfundimi thotë është që këto dy inteligjenca nuk duhet ta luftojnë asnjëherë njëra tjetrën, por duhet kombinohen me njëra tjetrën për dhënë një rezultat shumë mirë tek individi. Cilat janë disa nga rezultatet që mund të marrim në jetën tonë? Rrjedhimisht nga inteligjenca emocionale. Po tani ne kemi disa komponente inteligjencave. Për shembull, një nga komponentet është vetkontrolli. Pra mënyra se pse duhet i njohim ne emocionet tona dhe mënyra se si duhet të arrijmë të kontrollojmë ne këto emocione. Për shembull, thash pak më parë që ndaj nga bimishin që thon emocione të mira, emocione të këqija. Emocionet nuk kanë këtë lloj emërtimi. Emocionet janë një mënyra se si ne i ngarkojmë këto emocione në situatat tona jetësore. Merë konotacionin dhe ndikimin të individi. Sepse, nëse ne arrim të njohim, emocionet tona ne do arrim të kontrollojmë. Pra një person i cili e di që e ka një impulsivitet brënda vetës, a në moment për shemë që e një emocionin e vetë dhe ka arritur që ta kontrolloj emocionin, a nuk merë pjesë kur e shikon që mund ndikoj impulsivisht ndaj tjerve. Kemi pastaj që është vetdijësimi. Vetdijësimi është pikërisht mënyra se si kemi impaktin me emocionet tona.
Pra se cili është gjendur në situatat saktuara, në grupet saktuara, brënda familjes, në mardhënje, apo kudo që oftjerë, dhe njef shumë mirë pra emocionin që ka brënda vetës. Dhe ky emocion që është brënda vetës, është kultivuar, pra mund vi edhe nga femëria, mund jetë një emocion që mund jetë zhvilluar kohët e fundit, mund jetë një emocion që mund ketë një impact të menjëhershëm. Pra, individi duhet njëhet me këtë lloj emocionesh, sepse ato janë tonat, funksionojnë si një paketë dhe i kemi brenda vetes. Është tjetra për shemb pjesa e vetpranimit ose pjesa e vetmotivimit të emocioneve. Shpesh herë ne duhet jemi persona të motivuese dhe ky motivim duhet jetë i brendshëm joni. Jo i jashtëm. E vështirë Eduard për të arritur në këtë pikë që ta gjejmë së brendshme motivimin dhe jo së jashtme? Ose si duhet punojmë me veten për të arritur në këtë pikë? Kjo vjen duke njohur, duke eksploruar më tepër vetveten. Pra, ne dimë që po themi burimet e potencialit më të mëdhaje në jetën e njeriu janë më tepër së brendshmi. Pra, pasioni është i brendshëm. Dhe njerëzit mund të kenë shumë gjëra të plotësuara në jetën e tyre, por mungesa e pasionit i bën sërish domethënë të paplotësuar. Pra, që ti ta duash një profesion, duhet të kesh pasion. Edhe ta kthesh nga pasion profesion është gjë më e bukur, sepse bashkon dy elemente shumë të rëndësishëm, të cilët bëjnë atë krijojnë gjithmonë gjëra të reja në profesionin tënd. Pra, dhe ti nuk ndalesh thjesht duke marrë profesionin, por përpiqesh ta zhvillosh akoma më tepër, sepse çdo zhvillim që ti bën punën tënde në mënyrë direkte vetë zhvillon edhe ty si person. Okay. Kemi një komponent të rëndësishëm tjetër që është empatia. Empatia është gjithmonë një komponent shumë i rëndësishëm sepse empatia është edhe të kuptosh veten tënde, pra të jesh emotiv në gjërat e tua, por ama kjo lidhet edhe me pjesët e tjera. Pra, me pjesët e tjera është sepse përveç pjesës intrapersonale është dhe pjesa interpersonale që ne kemi bashkëveprimi me gjithë njerëzit e tjerë. Okay. Pra, aftësia jo vetëm për ndjerë emocionet tona në këtë rast, por për reaguar dhe ndajtjet e tjera. Po patjetër, për ndjerë dhe pra është ajo shprehje që thotë gjithmonë vish rrobat e tjetrit. Pra, kjo vish rrobat e tjetrit, nuk do thotë ti marrësh fizikisht rrobat një personi, por që ti të ndjesh plotësisht mënyrën se si ndihet një person tjetër. Një person, okay. Pse janë të rëndësishme zhvillimi i gjithë këtyre elementeve? Janë të rëndësishëm sepse ne dimë që empatia të kundërt në vetë ka aleksetimin. Aleksetimia janë zakonisht persona të cilët nuk kanë ndjeshmëri tek vetja e tyre. Kjo mund vije për arsye krejtësisht ndryshme, që mund të jenë biologjike, mund të jenë trauma, dëmtime e tjerë, por ata nuk arrin të ndjejnë emocionet e veta. Dhe po ti marrësh për shemb shkosh në ambiente të cilat mund të ketë evente, mund të ketë mbrëmje, mund të ketë muzikë e tjerë, ose një humor, të gjithë mund të jenë të qeshur, të gëzuar e tjerë, por ata nuk e kanë këtë lloj gëzimi siç e kanë persona të tjerë. Pra, janë persona të cilët mund të gjenden në situata që mund ketë një emocionalitet shumë të lartë, pra, duke parë për shembull një person që gëzohet kur i kanë dhuruar diçka, ai nuk e ka këtë emocion që kanë njerëzit tjerë. Pra, e ka mungesë emocionesh. Kjo është shumë dëmtuese për njerëzit. Okay. Edhe prandaj që gjithmonë sugjerohet që njerëzit duhet njohin mbi gjitha veten e tyre. Duke njohur veten, pastaj njohim dhe emocionet, njohim karakteristikat tona, njohim potencialet tona, njohim ato gjëra që ne duam për të qenë më pozitiv, dhe ato gjëra për të bërë më pranë njerëzve. Duar në ndamë se si ndikon familje, si ndikon shkolla, shoqëria në përgjithësi. Pa mund të ndajmë sot edhe disa këshilla me prindrit për kujdesin që duhet kënë ndaj fëmijëve në këtë aspekt për të krijuar besimin tek vetja edhe për të mos arritur në pikat e komplekseve mbase, komplekset e inferioritetit që edhe i përmendëm, sepse janë ca gjëra që duket sikur na shënjojnë, na brumosin të vegjël dhe shumë vështirë ta shërojmë veten në vazhdim në procesin e rritjes. Janë ato ingredientët që ne e ushim kur fëmijët janë të ri, por ama duhet dim që nëse le mungesa në atë moshë, në moshat në zhvillim, mua më pëlqen shumë një nga autorët më të mëdhej që ka teorinë psikosociale, e cili thot që çdo fëmijë do kaloj në 8 sisteme kryesore dhe thot nëse fëmija nuk kalon thot në çdo fazë të jetës së tij duke përmbushur me sukses, mungesa një faze thot në vazhdimsi mund të na bëjë regresion. Pra na kthen dhe i herë në fazën të cilën ne nuk e kemi zhvilluar dhe plotësuar. E thënë më ndryshe është kjo që çdo lloj emocioni që fëmija kupton, çdo lloj emocioni që fëmija thith, çdo lloj gjëje domethënë që fëmija mund të imitojë sepse kalon në disa faza të jetës. Ja, duhet jenë plotësisht të pranueshme. Sepse fëmia duhet i kuptojë që të gjithë emocionet e tij janë plotësisht emocione bazë janë edhe duhet jenë të pranueshme. Sepse në një moment tjetër, nëse fëmia merr mesazhe që këto emocione janë jo të pranueshme, janë tërturshme, janë emocione që nuk duhet shfaqen, ai në kalimin e kohës absolutisht do të bëjë të kundërt në këtyre.
kurse kur merr mesazhet e dhura, ai shikon që janë jo vetëm normale, po janë universale dhe janë domethënë tek çdo njeri. Pra nuk duhet ta ndiej veten si formë krahasuese me të tjerë, nuk duhet ta ndiej veten inferioritet ndaj të tjerëve, po duhet ndihet komod i barabartë me gjithë njerëzit e tjerë. Pra prindit nuk duhet të nxiton. Edhe për të instaluar për shembull emocionet caktuara tek fëmia që fëmia duhet të jetë vetëm i lumtur, fëmia duhet të jetë i gëzuar, është shumë e nevojshme ti prekim pak gjithë emocionet. Nëse kanë ndjesinë e humbjes dhe kanë për humbjen, nuk duhet më njëherë që ne ta marrim, ti themi jo po kshu, jo po t'ia ndryshojmë mendjen më njëherë, ti them fjalë bukura, jo po do ta zëvendësoj. Është e nevojshme që atë pak minuta, domethënë dhe fëmia ta ndiejë ta, ta vuajë sepse do vi një moment që janë emocione që në një moment caktuar do zhvillohen. Do zhvillohen. Patjetër okay. Që do zhvillohen, sepse ne jemi gjatë gjithë kohës, pra në momentin që do mësohet kur i humb një laps dhe do i humbi për herën e dytë, nuk do e ketë më të njëjtën mënyrë reagimi ndaj siç e ka herën e parë. Sepse kjo tregon që emocionet kanë vazhduar të zhvillohen, kanë vazhduar të emërtohen, pra ka një emërtim caktuar, se është shumë i rëndësishëm dhe emri që i vendosim një emocioni, se pastaj fillon bën këta ndarje të në mënyrë pa kontroll. Prandaj që është shumë e rëndësishme që ne t'i njohim dhe të kemi gjithmonë mënyra për t'i përmirësuar tek vetja. Kur duhet të shqetësohen prindrit për mënyrën se si përreagojnë fëmijët ose tek ato nuk po zgjohet fare inteligjenca emocionale për shkak? Për shembull, shikoj inteligjenca emocionale është brenda nesh. Por për shembull kemi zemërimin. Zemërimi shpeshherë është një faktor që bën i bën për shembull dhe prindit të dyshojnë. Se thot fëmija im është agresiv, fëmija im është impulsiv. Dhe kjo mund kesh shkaqe shumë të ndryshme pse fëmija është impulsiv dhe agresiv. Po ideja është që zemërimi në të vërtet, kur ne themi që një person i zemëruar nuk është një person i mirë. Ajo është jashtëzakonisht një person shumë i mirë. Zemërimi ka dhe pjesën e vetë shumë pozitive, po ka dhe pjesën kur del nga kontrolli që na kthehet në negativitet. Sepse shpesh herë një njeri kur kalon në zemërim duhet të ketë një shkak të caktuar. Dhe zakonisht të gjithë njerëzit që nga mënyra evolucionare që kanë evoluar, njerëzit pjesa e zemrës kanë ndihmuar për të mbrojtur veten, familjen dhe vlerat simbolike të tyre. Pra, po ta shikosh një njeri në momentin që ti i prek vlerat, i cënon vlerat e tij, ai më njëherë reagon me zemërim. Po ky zemërim duhet menaxhuar në momentin e dur, sepse është si puna e ortekut të borës. Kur është top i vogël ti mund ta ndalosh, po po u bor tek nuk e ndalon dot më. Edhe zemërimi është një emocion, po aq kompleks, po ama është edhe pak i vështirë, prandaj njeriu duhet stërvitur me këtë pjesë. Sepse shkencërisht thuhet që në moment që një njeri është shumë i zemëruar dhe është gati për të vepruar, i është rrësuar gjykimi, i kanë rënë domethënë të gjitha fuqitë për të ndaluar, pra sistemi frenimit, ai vetëm pritet të veprojë dhe kur është i rrësuar racionalisht, ai del jashtë çdo lloj gjykimi dhe mund bëj pasaj gjëra dhe ndoshta të pamerituara, të padëshiruara, por ama që i kryen. Nëse ka probleme të tilla që vijnë me fëmirin edhe nëse nuk janë trajtuar si duhet, çfarë duhet bërë në momentin që ne po rritemi dhe po e kuptojmë që disa emocione, një lloj inteligjence emocionale për cilën po flasim sot, nuk e kemi të mirë menaxhuar, nuk e kemi nën kontrollin ton, nuk dimë se si ta servirim më, nuk dimë se si ta qasim më krahasuar marrëdhëniet me veten fillimisht, por patjetër edhe me të tjerët. Është shumë e rëndësishme kontakti me profesionistët. Pra, ne me vërtet dimë që personat e parë të cilët neve na vijnë ndihmë janë familjarët. Për te familjarëve janë dhe personat e njohur që edhe ata japin një ndihmë shumë të mirë. Por ama sot për fatin e mirë ka profesionist. Kontakti me profesionistët sot është më pranë se kur, për shkak burimeve informacioneve dhe mënyra se si ndërlidhen sot personat me profesionistët dur, me ato që kanë nevojë dhe menjëherë konsultat e para janë gjithmonë të rëndësishme. Se ne duhet dim, pra, emocionet janë brenda nesh, ne i vendosim në punë gjatë gjithë kohës, ata janë në ndërveprim jo vetëm me veten, por edhe me persona tjerë. Ne gjithë për shembull gjatë ditës veprojmë në bazë të disa emocioneve tona pa e ditur që vërtet jemi duke vepruar emocionalisht. Pra, ideja është që çdo veprim që ne bëjmë gjatë ditës ka një përfshirje emocionale. Edhe një person nëse të merrem telefon dhe të kërkoj një ndihmë pa e njohur fare, edhe nëse ti jep një ndihmë, po tregon një emocion, po themi empatie. Sepse një emocion empatie, në moment që ti bën diçka të ndihet mirë, ty t'i jep emocion kënaqësie. Pra ka një bashkëveprim emocional midis dy personave. Prandaj është edhe gjithmonë që inteligjenca emocionale përfshihet empatia, përfshihet domethënë dhe marrëdhënia me personat e tjerë. Sepse përveç se duhet njohim veten, duhet njohim patjetër të tjerë. Pse gjithmonë ne afrohemi me personat që kanë gjashmëritë më të mëdha me neve? Pse? Sepse ka gjithmonë një kimi. Kimia është emocionalitet midis dy individëve. Pra, njihesh aq mirë me një person, edhe pse e ke një shok, e ke një mik, mund ta kesh një komshi, mund ta kesh një person koleg pune,
që ai shumë njihesh me atë person, sa ti edhe pa folur vetëm me sy komunikon. Pra merr mesazhe me anë syve, kontaktit, pjesës gjestikuale. Pra, sepse është një saj një ndërveprim shumë pozitiv dhe bashkëpunuar si ka. Na ndihmon një inteligjencë e tillë në përmirësimin e marrëdhënieve të jetës tonë përgjithësi. Patjetër, absolutisht po, madje në aspektin profesional është shumë e rëndësishme, sepse është parë për shembull në fushën e biznesit, mund të jesh një inteligjent, një IQ super lart, po nuk patë inteligjencën emocionale e ketë për të vështirë të shesësh. Studimet na kanë dhënë këtë që gjithmonë personat që kanë një inteligjencë emocionale më të lartë janë gjithmonë persona më të suksesshëm, sidomos në fushat e biznesit, që kanë kontakt me persona të tjerë. Dhe rastis për shembull që ka persona me një IQ shumë të lartë, por edhe në marrëdhënien e tyre janë jo të suksesshëm. Kjo vjen kryesisht edhe si një lloj disbalancës. Pra që ka një inteligjencë shumë zhvilluar IQ, por ama inteligjencën emocionale nuk e ka e shumë zhvilluar. Dhe në situata emocionale është jo në të njëjtin ekuilibër si inteligjenca IQ-s. Nëse inteligjenca emocionale është vërtet shumë e lartë, ka një moment që kthehet në risk për ne, a ka një lloj kufiri, siç flasim për kufi minimal që na ndihmojnë dhe na përmirësojnë jetën, a ka pashtu një kufi tjetër tavan, le të themi? Po, faktikisht, edhe në punën tonë rastisim persona që kanë një ndjeshmëri shumë të lartë. Edhe kjo pjesa ndjeshmërisë shumë të lartë, për shembull, i themi ne që ana sensoriale aktivizohet shumë shpesh edhe herë-herë, do thotë aktivizohet dhe pa patur nevojë. Pra ne shikojmë për shembull, kemi edhe persona që vetëm thjesht duke dëgjuar një historinë e dikujt tjetër. Pra, nëse unë dhe ju do kishim një histori e cila përbën një ngjarje shumë vështirë jetësore, ne mund t'japim me njëherë empati. Një person që është shumë sensibël dhe shumë emotiv ndaj këtyre situatave, me njëherë do e shikosh në lot, do e shikosh mund të dridhet, sepse ai e përjeton emocionalisht shumë fort. Edhe janë persona që lidhen me situatën shumë fort. Edhe ne gjithmonë edukojmë këtë pjesën. Është një gjë shumë normale dhe një nga gjërat më të bukura të njerëzit, sepse Tolstoi thoshte kur njeriu merr frymë ndjen se është gjallë, por kur ndihmon një njerëz tjetër tregon se është njerëzor. Kur ndihmon ose ndjen një njerëz është njerëzor. Por edhe ne themi gjithmonë që ne duhet ta ndjejmë gjithmonë tjetrit, por nuk duhet krijojmë vujtje për vujtjet e tjetrit. Sepse nëse ne përfshihemi në vujtjen e tjetrit, edhe ne do vuajmë njësoj si tjetri, por ama nuk do kemi mundësi edhe për ta ndihmuar personin tjetër. Kurse duke qenë empatik, do jemi shumë të gatshëm për ta arsyetuar dhe mentalisht, por për ta arsyetuar dhe në zgjidhjen e problematikës. Në raste kritike dhe në problematika që vijnë që në fëmirin tonë dhe ju e përmendët që është e nevojshme drejtimi tek specialisti, po për ato të tjerë që janë duke na ndjekur sot, edhe po e njohin më shumë terminologjinë e inteligjencës emocionale dhe duan ta përmirësojnë veten në këtë drejtim, çfarë këshillash do t'u jepje sot, Eduard, për të punuar pak më shumë me veten? Është e rëndësishme që e para herë që për të njohur dhe jo vetëm nga terminologjia, por për ta zhvilluar dhe për ta njohur dhe më tepër teorikisht dhe më gjerë. Sot për shembull ka dhe libra shumë që janë të ofruar, për shembull, sapo sugjerova për shembull libri Inteligjenca Emocionale është një nga libra shumë interesish. Ka për shembull dhe libra të tjera mbi vetë motivimin që prapë përfshihet pjesa emocionale. Por mbi gjitha ne duhet themi këtë, që emocionet janë për të jetuar. Emocionet janë për të shijuar. Emocionet të cilët ne i kemi brenda vetes janë për të eksploruar. Pra, ne janë proceset të cilet ne i kemi brënda vetës. Pra, ne duhet njohim teritorin e vetës tonë. Pra, se cili nëse në një situatet saktuar e ndjen vetën për shemu që ka nevojë të përlodhet, është diçka shumë normale. Në një moment saktuar që do të ndjet njeriu, pra, ne kur përlodhemi, po ta shikosh, ne kemi disa emocione sepse njeriu përlodhet dhe në situata që ka dhimbje, por përlodhet në situata që ka një gëzim shumë të fortë. Brenda vetës. Pra, ne duhet ta njohim që të qash nuk është vetëm nga situatat negative, por njeriu mund të përlodhet nga situata pozitive. Kjo tregon një gjendje emocionale të zhvilluar brenda individit, edhe të pranuar. Se ne folëm, pjesa e pranimit është shumë e rëndësishme, është thelbi kryesor që ne duhet jo vetëm t'i njohim, por dhe t'i pranojmë emocionet tona. Dhe pastaj kur ne i pranojmë tek vetja, është shumë e lirë për t'i drejtuar edhe në drejtim të personave të tjerë. Eduard, faleminderit shumë. Kënaqësi që kishim në studio sot. Faleminderit. Mirë, kemi një ndërprerje të shkurtër publicitare, kthehemi vetëm pas pak.